apostulli i ditës. Ndërsa Pavli po i prisë në Athin, po i zjente fryma për brënda kur pa qytetin për plot me idhuj. A i pra po diskontonde në sinagog me juden dhe me njerës të përëndishëm dhe zhdo ditë në sheshin e tregut me ata që qëlonin aty. Pastaj, disa filozof nga epikurianët dhe stoikët unë deshe me të. Disa thoshin, valë zotot kjo lafazanë, dhe të tjerë thoshin, a i duke së është një kasnet si përëndive të huaja, sepse u shpalla tyre i suin dhe rinjadhin. Dhe zun dhe quen në aeropag duke thënë, a mund të amarin vesh që është kjo doktrin e re për cilën t'i fletë? Sepse ti si edhe disa gjera të huaja në veshët tanë, prandaj ndaj duham të dim që kuptin ka në to, atë e gjithë Athina si dhe të huajt që banone atje Nuk bëni gjë tjetër veç se të tregonin ose dëgjonin ndonjë fjalë më të re. Atëre Pavli, duke qëndruar në mes të Aeropagut, tha: O burra Athinas, unë shoh se në të gjitha gjërat ju jeni shumë fetar. Sepse duke ecur e duke vënë re objektet e kultit tuaj, gjeta dhe një altar mbi të cilin është shkruar Perëndisë e panjohur. Atë pra që ju e adhuroni pa e njohur, un po ja u shpall. Perëndia që bëri botën dhe të gjitha asaja në duke që në zotë i qedhe i tokës nuk banon në tempuj të bërë nga duart e njeriut, dhe asë shërben nga duart e njerëzve, si kur të kishtë e nevoj për në i gjë, sepse a i jep të gjithë e jetë, frimarje dhe gjithë shka. Dhe a i ka bërë nga një gjak i vetëm më shdo kombë njerëzish, që të banoj në mbarë faqin e dheut dhe parasaktoj korat me radhë dhe kufit e banimit të tyre, që të kërkoj në zotin, në mund të aprekin dhe të gjenjë, ndonë a nuk është largë nga se cili për nesh. Sepse në të në jetojmë, lëvizim dhe jemi, si kur se kanë thënë dhe disa nga poetët tuaj, se jemi edhe ne pasardës të ti. Duke qenë pra se ne jemi pasardës të përëndisë, nuk do të mendojmë që natyra e përëndishme është e njashme me arë, ose me argjend, ose me gurë të latuar me mjeshtëri e shpike njeriu. Përëndia pra duke mos vëre korat e padijës, Tani i urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen, sepse ai ka caktuar një ditë në cilën do të gjykojë me drejtësi botën me anë të një njeriu të cilën e ka caktuar. Dhe për këtë u ka dhënë të gjithëve një provë të sigurt duke e ringjallur për së vdekurish. Po, si të gjuan për ringjallin e të vdekurve, disa e përqeshen dhe tjërë thoshin, do të gjojmë për sëri për këtë gjë. Dhe kështu Pavli doli nga mesi i tyre, por disa ju në gjitëm pas dhe besuan, dhe është Dionis Aropagjiti dhe një grua që quaj Damaris dhe ca të tjerë bashkë me ta. Të dashur më kryshin dhe miqë e unë gjithit, sot dhe të zojmë nga libri i veprave të apostove, kapitulli 17, vargu 16 dhe në vargun 34. Në vargun 16 në athuët, ndërsa Pavli po i prisën Athin, po i zinë të frima për brënda kur pa qytetin për plot me idhuj. Pra, Apostol Pavli, po priste bashkëpuntor e ti Silën dhe Timotheun, në Athin. Dim që Athina ishte një qytet plot me idhuj. Dhe Apostol Pavli, pa tjetër nuk ishte vajdu në këtë qytet për një vizit turistike, që dhimi ti ishte që t'jo fliste paganve për kocin e idhujve duke ju dhën, ashtu se dhe kombeve tjera, mesajin në Krishtin Zot. Vargu 17 thot, ai pra po diskutonte në sinagog me judenj dhe me njerëz të perëndishëm dhe çdo ditë në sheshin e tregut me ta që qëllonin aty. Pra apostull Pavli përpiqej që në radhë par të parë kontakton të kontaktonte me judenj. E dim që judenjt ishin shpërndarë të gjitha kombet dhe në çdo vend ku ata qëndronin aty kishin dhe sinagogën e tyre. Nëpërmjet sinagogës ata ruanin kontakte me dhjatën e vjetër, pra në sinagog ishte dikush si një skrip i cili ledzon një pies nga shkrimi shenë dhe e interpretonte Dhe pa që aposu Pavli në fëdhin fare kontaktoj me judejnët që ishin në Athin, këtu thuet njërës të përëndishëm, sepse judejnët, pa se nuk besonin në Isu Krishtë si Zotë, eh, si, ose si birin e përëndisë, prap ata besonin në përëndinë. Dhe përveç takimit që ai bënte me Judein në sinagogat e tyre, apostull Pavli gjente dhe rasin të dilte jashtë në për ullkryqe ë në tregje dhe bisedonte me çdo njeri që gjente aty dhe këtu flasim për paganët. Pra, apostull Pavli ngjan aty peshkatari i cili shkon për të zënë pesh me me kryqin që ka një kuptimin e karemit, dhe pa që peshit ishi në shpirtrat e njerëzve. Dhe në vargun të të mdjet në thuet, pastaj disa filozof nga epikureanët dhe stoikët unë deshëm me të. Dhe disa thoshin, valdë gjdo thot kjo lafazan, dhe të tjerë thoshin, a i duket së është një kasnec i përëndive të huaja, sepse u shpalte atyre i suin dhe rinjallin. Apo së pavlisisht tamë, përfitonte të predikonte çdo kuj që ndalonte për të dëgjuar atë. Patjetër ai nuk e bënte atë me imponim, por duke respektuar lirinë e të tjerëve. Paganët uh, ishin ndarë në grupime të ndryshme filozofike, ë uh, dhe flitet për epikureanët dhe stoikët. Epikureanët ishin djegës të një filozofi të quajtur Epikurius, i cili mësonte që kënaqësia dhe jo puna për dije është të thelbi jetës. Kurse stoikët ishin panteistë që besonin që urtësia qëndron në qenurit i lirë nga emocioni i vazhdueshëm, i palëvizur nga gëzimi apo pikëllimi, i nështruar vullnetshëm ligjit të natyrës. Kur këta dy shkollar të filozofisë dëgjuan Pavlin, ata e konsideruan atë njëri llafazan, kurse një tjetër kasnes të perëndive të oja, kasnes do thotë i dërguar, Sepse Apostol Pavliu flisë atyre për Zotin Krisht, por edhe për rinjalljen e ti. Dhe shikojmë që paganët ishin të mpëmborduar nga filozofit e tyre, këto ishin shpikje të mëndjes njërzore, por dhe të frimuzuar nga një frim dinake, gjenjeshtare, dhe kështu paganët e argjonin gjithë kohën e tyre në filozofi, në një farë mënyre ishin si një uh, mulli që bluante uh, më kot. Pra, nuk ishte çfarë bluante, sepse ata njerëz bluanin mendimet e tyre që përpara Perëndis ishin të kota. Dhe vargu 19 deri në vargu 21 na thuhet. Dhe e dhe çuan në aeropag, duke thënë: "A mund të marrë vesh ç'është kjo doktrinë e re për të cilën ti flet?" Sepse ti sjell disa gjëra të huaja në veshët tan. Prandaj duam të dim ç'kuptim kanë ato. Dhe atëre të gjithë Athinasit dhe të huaj që banorët atje nuk bënë gjë tjetër veç të tregonin ose të dëgjonin ndonjë fjalë më të. Pra, ata e çuan në Aeropag. Aeropagu ishte një vend në më e më të lartë të qytetit të Athinës, ku aty ishte një uh, trup gjykues i cili mblidhi për të gjykuar uh, problema të ndryshme, persona të ndryshëm që shfaqin uh, problematikën e tyre në Athinë pra dhe quaj edhe kodra e Marsit. Por në këtë rast, këta nuk u mblodhën për të gjykuar Pavlin për ndonjë thyre ligji, por u mblodhën për dëgjuar doktrinën e tij. Dhe Athinasit ishin pagan, ë e kalojnë gjithkohën atyre si shtam thjesht në biseda, në ë filozofira, duket sikur ata kishin një kohë pafund për këtë gjë. Kjo është e keqja që kanë njerëzit paganë, të cilët merren gjithmonë me mendimet e tyre dhe asnjëherë ë nuk ndalojnë për të pranuar mësimin dhe të vërtetën e Zotit. Dhe më e keqja është se u kalon gjithë koha, gjithë jeta dhe pastaj ikin nga kjo jetë të mashtruar me gënjeshtat e tyre dhe ndajnë përrisisht nga zoti i të vërtetës. Pra nda edhe apostu Pavli kishtë vajtur në Athin dhe ishte pa tjetër i dërguar nga, nga Zoti Krisht që t'ju të të këtyre filozofe, ha? filozofin e vërtet, dhe kjo filozofi e vërtet është krishterimi. Dhe vargu ishte dy thot, atëre Pavli duke qëndruar në mes të aeropagu tha, o bura Athinas, unë sho se në gjithë gjera që ju jeni shumë fetar. Pra, Pavli ishte uh, duke u menduar se çfarë do t'ju thoshte Athinasve. Dhe patjetër ai ishte lutur Perëndis dhe shpirti i shenjtë e ka ndriçuar apostull Pavlin për të thënë ato gjëra të cilat ishin të pranueshme për veshët e Athinasve. Patjetër që nuk duhet folur njësoj me kategori të ndryshme njerëzish. Për shembull, nuk mund të fliste njësoj apostull Pavli me judenj dhe me paganët. Kur bëj fjalë për të folur me paganët, apostull Pavli mendoi dhe patjetër kjo ishte një frymëzim nga shpirti i shenjtë për të folur mbi krimin, sepse koncepti i paganëve mbi krimin është krejt ndryshe nga koncepti që kishin judenj. Paganët besonin në shumë perëndira, të cilët kishin krijuar nga kaosi atë botën që e shikonin dhe bota ishte përzier nëpërmjet hynive dhe njerëzve e një sajes. Dhe vargu 23 na thot, sepse duke ecur e duke vënë re objektet e kultit tuaj, gjeta dhe një altar mbi të cilën është shkruar Perëndisë pa panjohur. Atë pra që ju e adhuroni, pa njohur, un po ju shpaf. Tu duket edhe mençuria apo su Pavlit, ishte një njeri i cili uh, vëzhgonte çdo gjë me kujdes, me kujdes dhe uh, përpiqej të predikonte të tjerëve me atë çfarë ata mund të kuptoni më lehtë dhe mund të ishte uh, e, më prekshme për ta. Kjo është shumë e rëndësishme për një predikues. Nuk duhet thjesht të shkojmë të predikojmë njerëzve një doktrinë shabllone, por neve uh, duhet uh, të, të hyjmë në mentalitet të tjerëve, ashtu si e ka thënë i vën tjetër për ata që ishin në, në ligj, unë bëra në ligj dhe për ata që ishin pa ligj u bëra pa ligj për të fituar uh, sa më shumë për Krishtin. Dhe kjo tregonte se apo Pavli kishte një dashuri për këta njerëz, të cilët ishin fetar, pra. Por feja thyri është një fe e gabuar. Prandaj të dëshojmë o Krishtin jo çdo uh, njerëz që ka një zë fetar ai është në rregull dhe mund të hemi boll ai është fetar. Jo, ne duhet të interesohemi që këtyre njerëzve të cilët kanë dëshira fetare, pra besojnë në ekzistencën e një krijuesi, ë, uh, duhet i tregojmë kush është ky krijuës dhe rrugën për tu lidhur me të. Dhe çfarë thotë uh, apo Pavli gjen rasin dhe ju flet për një altar, duhet që në Athin kishte tempuj pa fund dhe altare pa fund kushtuar për dhe me që Athina si ishin njërës filozof dhe do një gjithmon gjera të reja, ata këshin për një altar dhe shkruar për ndisë së panjor. Këtu apostu Pavli të qëndron dhe kërkon të ju flasi për këtë për ndisë të panjor dhe uh, në përmjet të kësaj përëndi e panjorë kërkon të tërgoj përëndin e vërtet. Dhe vërtet, ajo perëndi që besonte apostull Pavlin, pra perëndia triadik dhe Zoti që besonte apostull Pavli, Zoti Jezu Krisht ishte i panjohur për Athinasit. Asnjë nuk ishte vajtur aty të u fliste për këtë gjë. As judein, ë, sepse judein që ishin në Athin nuk e besonin ë Zotin Jezu Krisht, por nuk besonin dhe perëndin triadik. Perëndin që na i zbuloi vet Isu Krishti. Vargu 24 thot, perëndia që bëri botën dhe të gjitha sa janë në të, Duke që Zoti i qiellit dhe i tokës nuk banon në tempuj të bërë nga duart e njeriut, Dhe as shërbet nga duart e njerëzve, sikur të kishte nevojë për ndonjë gjë, sepse ai jep të gjithë jet, dhe jetë, frymë marje dhe gjithçka. Pra, apostoli Pavli është duke treguar tashmë me një arsyetim me një logjik ë filozofëve grek se kjo Perëndi e pagnor, ë, është ajo Perëndi që bëri botën qëllën dhe tokën, por duke bërë qëllën dhe tokën, duhet jetë me madhe se si qëllën dhe tokën, kështu që ajo nuk mund kufizohet të banoj në një tempu të bërë nga duartë e njësë. Pra, paganët, Athinas, kishin koncept që përëndit ishin të njashme me njërzit, dhe kishin nevoja si njerëzit, pra kishin nevojë për shtëpi, kishin nevojë për uh, ushqim, kështu që njerëzit ishin shërbëtorë të këtyre nevojave të perëndisë. Por, apo su pravë një kërkon të jabë një tjetër koncept të athinazme. Përëndia është uh, përtej uh, kufizimeve të qedhe tokës, sepse a i ka, si dhe atonë, në egzistencë, dhe nuk është i varur për e këtyre uh, ligjeve dhe kufive. Dhe aq më tepër, a i nuk mund shërbet nga duart e njerëzve. në qofë se një përëndi ka nevoja, ka mungesa, atë, dhe ka nevoj uh, për shërbim, atër kjo nuk është një perëndi, siç nuk ishin perëndi edhe idhuj. Sepse ai ju jep të gjithë dhe jetë, frymarrje dhe gjithçka. Apostull Pavli kërkon t'ju thotë se njerëzit janë të krijuar nga kjo perëndi dhe mbahen nga hiri, nga energjitë e kësaj perëndie, i cili jep jetë, dhe këtu bëhet fjalë për jetën biologjike, frymarrje dhe gjithçka, dhe pra uh, e mban në ekzistencë uh, natyrën njerëzore dhe gjithçka që i duhet uh, kësaj qenie njerëzore dhe këtu flasim për gjithë nevojat uh, fizike, materiale që njeriu ka. Të gjitha këto jepen nga Perëndia që krijoi qendrën dhe tokën ose mund të themi habitatin ku rri njeriu. Dhe vargu 26 na thot dhe ai ka bërë nga një gjak i vetëm çdo komb njerëzish që të banojnë në mbar faqen e dheut dhe parsektuaj korat me radh dhe kufit e banimit të tyre. Aposu Pavlin në këto vajgjë dhe shikojmë në vajgjët më poshtë, kërkon nga të regon se dhe raca njërzore nuk ka ardhur si një uh, rastësi uh, ose uh, krimi këtyre përëndive ndryshme, po ka ardh nga një përëndi dhe kjo përëndi që është e vetme ka kryua në fillim njëri unë e parë ë, uh, si është Adami, dhe nëpërmjet çiftit të parë par, ka kanë ardhur gjithë raca njerëzore. Dhe raca njerëzore pavarësisht se është ndar ndër në kohë dhe në ko hapësirë, ajo është e bashkuar sepse në esencë është një gjë. Dhe ë uh, është kjo perëndi pastaj që i ka ndar kombet në vende dhe në gjuhë të ndryshme, ë uh, dhe ka paracaktuar korat, shekuit ë uh, dhe ë uh, si them kufit e banimit të tyre. Pra, natyre njërzore pavarësisë se në këtë botë nuk e njifte përëndin, dhe këtu flasim për paganët, pra përëndia nuk e kishtë lënë njëriu në, në, në mëshin e fatit të ti, por në providencën e ti a i kujdesej për të gjithë njërzimin, për gjithë kombet, për vendodhin e tyre dhe për korat që ata kalonin brënda botës. Dhe që të kërkojnë Zotin, mbase mund të prekin dhe të gjenë, ndose a i nuk është larë nga se cili përnesh. për nesh. Për qëpar e dha kohën zoti, kombeve? Pa tjetë që nuk e dha thjesht që ata uh, të shtoshin ose uh, të argëtoshin me jetën e tyre. Zoti e la kohën që njerëzit me në mëndësin e tyre, në vëzhgimin e tyre të natyrës, të arinin e, uh, me, me fushin e tyre intelektuale, shpirtrore, të kuptonin se gjithka i ka kryuar Perëndia, pra është një perëndi që e ka krijuar universin, dha edhe më shumë botën edhe njeriu. Kështu që paganët pavarësisht se ishin idhujtar, nuk ishin të përligjur në idhujtarinë e tyre, sepse Zoti kishte dhënë të gjithë njerëzve dhe kohën që ata të mund të ardin në konceptin se ekziston një perëndi. Dhe këtë gjë na shëron apostullin Pavlin në letrën drejtuar Romakëve, ku na thotë sepse zemërimi i Perëndisë zbulohet nga qelli mbi çdo pabesi e padresi të njerëzve që mbysin të vërtetën në padresi, sepse ajo që mund të dihet për Perëndin është bërë dukshme ata, sepse Perëndia u a ka shfaqur atyre. Sepse cilësitë e tij të padukshme, fuqia e tij e përjetshme dhe hynia e tij, duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij, që nga krijimi i botën shihen qartë me qëllim që ata të jenë të pa shfaqësueshëm. Dhe vazhdon, sepse me gjithë se njohën përëndin, nuk e përlovduan asë e falenderuan si përëndi, për kundra zi u bënd për mënd në arsëtimet e tyre dhe zëmër e tyre pa gjukim u ersua. E dekleruan vetën të urtë dhe u bënd të marë, dhe nderuan lavdine përëndi se pa prishnë një shëmbullim të njashë me atë njeri të prishëm, të shpendve, të katër kënshme, të rëshënjanorve. Pra, apo së shëmë pavri, kërkon të ekletra drejtuar romakve, por, si nga cmojemi edhe nga biseda ti me Athinasit, është se përëndi e kalën gjitha kohë dhe mundësi njëriut që ta njoja të. Dhe idhujtaria nuk është e përligjur, Kjo nuk e rrëdi thjesht nga padia ose nga mungesa e mundësi. Por, nga që njëriut në përmjet idhujve kërkonte të justifikonte pasionet e ti. Qëfar ishin idhujt për Athinasit dhe për gjithë paganët? Ishin pasionet të cilët uh, kishin marr formën e një idhulli, nga që njerëzit kërkonin ti për linjë pasione, por ndërgjegjja t'yre uh, i akuzonte sepse Perëndia te çdo njeri ka vendosur zërin e ndërgjegjes që është gjykatorja e Zotit, atëra ata për ta uh, shuar zërin e kësaj ndërgjegje, për të justifikuar ndërgjegjen e tyre, uh, ata krijonin idhuj duke menduar se kështu bënin diçka që u pëlqen Perëndis. Po ata bënin atë çfarë ju përqente atyre. Dhe vargu 28 thot, sepse në të jetojmë, lëvizim dhe jemi, si kurse kanë thënë dhe disa nga poetët të uaj, sepse jemi dhe ne pasar të përndis. Për të theksuar më shumë lidhjen midis kryusit dhe kryesës, aposu Pavli është duke thënë sepse në të ne jetojmë lëvizim dhe jemi. Kjo nuk do thotë se ne jemi të një esenëse me përëndin, por do thotë që ne jetojmë nga energjitë e Perëndisë. Ashtu si na thuhet për njeriu në parë, i cili u krijuar si trup për dheu, pastaj thot Zoti i fryvi në hund një frym jetë dhe ai u bë një qenie gjallë. Pra, nëpërmjet kësaj fryme të jetës që je mori njeriu i parë dhe marrin të gjithë njerëzit, ne lëvizim dhe jemi. Pra, ekzistenca jon vjen nga energjitë e Perëndisë, po për jo nga esenca e Perëndisë. Pashu apo së shëmpavli për të bërë Athinasit për vete, përmend disa nga poetët e tyre të cilët thonin se pse jemi dhe ne pasardhësit e tij. Dhe për çfarë thotë? E thotë e thot se kërkon të largojë tek ata konceptin e gabuar që kishin për Perëndin. Dhe këtë na e shpjegon në vargjet më poshtë. Duke qenë pra se ne jemi pasardhës të Perëndis, nuk duhet mendojmë që natyra e Perëndishme është e ngjashme me arin ose me argjendin ose me gur të latuar me mjeshtëri e shpikë e njeriu. Qfar është duke thënë apostull Shën Pavli. Është duke thënë që ju e thoni se ne jemi pasardhës së Perëndis, pra vim nga Perëndit, por si keni rënë kaq poshtë që juve krijoni Perëndi me duart tuaja, këto Perëndi që në thjesht Perëndi për guri, për druri, ë, thjesht ë sajesa, por asnjëherë nuk mund të ishin si një njerëz. Prandaj ë shikojnë që Athinasit nëpërmjet i dhujtaris poshtë dhe nga koncepti i tyre që kishin për Perëndin. Sepse kishin krijuar perënditë të rreme. Dhe vazhdon dhe vargu 30 thotë: Perëndia pra duke mos vënë korat e padijes, tani i urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Apostu Shën Pavli në këtë vargë është duke në thënë tani se përëndia është i mëshirëshëm, është i durushëm. Pa vashni se, si shtamë për para, a i dha kohë dhe mundësi kombeve të anjinat, por ata e shpërduruan prap Zoti nuk i braktis njerëzit as kombet, dërgon nxënësit e tij, apostujt e tij siç ishte apostulli Pavli, por t'u dhën kombeve tashmë se ë Perëndia nuk do ju kërkoj llogari për kohën e padijes. Por tani, pra, urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Për çfarë të pendohen? Të pendohen pra që ata kishin keq përdorur kohën dhe e kishin mohuar Perëndin, duke krijuar Perëndi të rreme pra të dashuam pa Krishtin ë uh, fatkesisht neve njerëzit jo të gjithë kohën e menaxhojmë ashtu siç duam shumë nga koha që na jep zoti na bën firo pra na humbet dhe merremi me gjëra të kota por perëndia brenda kësaj kohe që është relative dikush më shumë dikush më pak ai ndryën në mënyrë direkte duke na bërë një ftesë direkte ë drejt për drejt me mënyra nga më të ndryshmet me, me një vegim me një lexim nga shkrimi i shenjtë, me një person, me një dëgjim të një predikimi, me një ndolli, ha, dhe Perëndia hyn pra brenda kohës son dhe na bën një ftesë direkte. Ashtu si dha apostull Shën Pavli hyri pra brenda Athinasve duke bërë një ftesë direkte. Tani ai urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Njerëzit duhet ta marrin seriozisht këtë gjë. Pra ata duhet të pendohen që e kanë humbur kohën kot kohë, dhe brenda kësaj kohe kanë bërë gjëra të gabuara kundër vetë perëndis. Dhe vazhdojmë të lexojmë në le vargjet 31 ku na thuhet sepse ai ka caktuar një ditë në cilën do të gjykojë me drejtësi botën me anë një njeriu, të cila ai e ka caktuar dhe për këtë u ka dhënë të gjithë dhe një provë të sigurt duke ringjallur prej së vdekush. Apo zëshën Pavli tashmë të regon që edhe durimi përëndis ka një kufi. Pra Zoti ka lë caktuar një ditë, kjo është dita e gjykimit të gjithë botës, e gjykimit të gjithë njerëzve që kanë jetuar mbi botë që nga Adami dhe deri i fundit, sepse ne dimë që të gjithë njerëzit do të ngjallën dhe do paraqiten përpara gjykatës së Zotit. Pastaj do vi dita e gjykimit ku njeriu do gjykohet dhe do përcaktohet pasaj vendollja e tij, ose me perëndin ose larg perëndis, atëherë Zoti dërgoj uh, bin e ti, Isu Krishtin, i cili i foli drejt për drejt të popullit jude, thiri dhe mësoj në e ti aposit, i foli drejt për drejt dhe e thiri në apostullim aposu Pavlin dhe i dërgoj të kombet. Se i tha, shkonin i gjithë kombet dhe në pra i jebni mësimin e vërtet. Dhe kështu, aposu Shën Pavli është duke thënë tashmë se duhet të shpejtojnë kombet para se të vit dita e madhe e gjykimit. Dhe Kush do ta bëj këtë gjyq. Nuk do ta bëj thjesht perëndia, por do ta bëj një njeri, ë, eh, i cili eh, kaloi nga prova e vdekjes. Pra, e mundi vdekje me vdekje dhe u ngjall pas së vdekjes. Dhe këtu, siç dim, është Zoti Isu Krisht. Ai, eh, duke qenë një person me dy natyra, hyjnore dhe njerëzore, është ai që do gjykoj njerëzit, sepse gjithë gjyqin Ati ja la Birin, sepse Biri është dhe bir njeriu. Pra, vetë Isu Krishti do na gjykoj në jo thjesht si perëndi, por si njeri, ë, sepse ai vetë u ngacmua auto ndua dhe është i gatshëm të ndihmoj ata që ngacmohen dhe tundojnë në këtë botë. Pra, ë, Zoti i Zogrin nuk do gjykoj nga një dimension thjesht hynor, por do gjykoj për gjëra njerëzore, të cilat ai vet i jetoi, i provoi edhe vuajti. Dhe vargjet ë 32 dhe 33 na thon. Por si dëgjuam për i gjallën e të vdekurve, disa e përqijeshën, dhe të tjerë thoshin dhe të gjojmë përsëri për këtë. Dhe kështu Pavli doli nga mesi i tyre. Pra, apostull Shën Pavli sapo kishte filluar të hynte në mesazhin e Zotit Jezu Krisht të kryzuar dhe ngjallur, por shikojmë që tashmë Athinasit në e mbyllën mendjen e tyre dhe nuk donin të dëgjonin, sepse atyre nuk ju pëlqente kjo gjë. Ata dëshironin të mbeteshin në mashtrimin e tyre. Fatkesishtë si, si Athinasi ka dhe njërë sot të cilët mund të dëgjojnë shumë llafe, po kur vjen momenti pastaj për të folur për Zotin Jezu Krisht, për veprën e tij shpëtimtare, më me njëherë mendja e tyre mbyllet. Ashtu si tha dhe Zoti, erdhi drita në botë dhe njerëzit donin më shumë errësirën sepse në errësir i bëjnë veprat të tyre mëkatare. Pse nuk donin të besonin Athinasit? Sepse Athinasit donin të qëndronin në pasionet e tyre mëkatare që i kishin përligjur me anë të idhujve. Dhe Pavli doli nga mes i tyre. Patjetër që apostull Pavli nuk kishte kohë për të humbur që të merrej me me njerëz uh, të cilët donin vetëm llafe, uh, prandaj dhe ai e uh, largohet. Prandaj të dashur më kishte këtu duhet ndalojmë dhe duhet themi që Perëndia nuk do merret gjithmonë me njeriu. Perëndia të fton uh, një herë, dy herë, ëh, dhe në qoftë se ti nuk e pranon ftesën e Perëndis, Perëndia pasaj të lë, të lirë në zgjedhjen tënde, por zgjedhja jote ka kosto. Dhe shikojmë që vargu 34 thot, por disa ju njitëm pas dhe besuan, ndë këta edhe Dionisi Aropajgjiti dhe një grua që quaj Damaris dhe të satë tjerë bashkë me ta. Në pabje të parë duke se gjithë kjo uh, përpike apo së pabje, gjithë kjo uh, gjithë kjoj uh, kjo predikim shkoj kotë. Jo, asë një nuk shkoj në kotë, përëndia uh, bëri që hape të hapet zëmrat e disa njerëzve, të cilët uh, kishin një zemër të mirë dhe i interesoheshin për shpëtimin. Nuk duhet uh, të çuditni për këtë se pak njerëz besojnë. Vet Zoti ka thënë, ë, uh, shumë njerëz do të dëgjojnë, pak do besojnë. Shumë njerëz do të dëshirojnë të ecin nga rruga e ngushtë, por pak do të arrinë. Pra, shpëtimi është i pak njerëzve. Kjo nuk do të thotë se Perëndia ka përcaktuar vetëm pak njerëz. Jo, kjo do thotë se pak njerëz fatkeqësisht e marrin seriozisht besimin. Ashtu siç e mori Dionisi Areopagiti që më vonë ai u bë Dionis Areopagiti dhe peshkopi i Athinës dhe grua që quhej Damaris dhe ca të, të tjerë bashkë me ta. Por këta do ishin pastaj vazhduesi të veprës së apostull Pavlit tek Athinasi, sepse nuk e dim vajti më apostull Pavli në Athin apo jo dëgjuat komentin e librit të veprave të apostollit Ndërsa Pavli po i priste në Athin, po i zjenë të fryma për brënda kur pa qytetin përplot me idhuj. A i pra, po diskuton të në sinagog me juden dhe me njerës të përëndishëm dhe zhdo dit në sheshin e tregut me ata që qëlonin aty. Pastaj, disa filozof nga epikurianët dhe stoikët unë deshe me të. Disa thoshin, valë zdo thot kjo lafazan, dhe të tjerë thoshin, a i duke të është një kasnet si përëndive të huaja, sepse u shpalla tyre i suin dhe rinjadi. Dhe zun dhe quen në aeropag duke thënë, a mund të amarin vesh që është kjo doktrinë e re për cilën t'i fletë? Sepse ti si edhe disa gjera të huaja në veshët tanë, prandaj ndaj duham të dim që kuptin ka në to, atë e gjithë Athina si dhe të huajt që banone atje u bëni gjë tjetër veç se të tregonin ose dëgjonin ndonjë fjalë më të re. Atëre Pavli, duke qëndruar në mes të Aeropagut, tha: O burra Athinas, unë shoh se në të gjitha gjërat ju jeni shumë fetar sepse duke ecur e duke vënë re objektet e kultit tuaj, gjeta dhe një altar mbi të cilin është shkruar Perëndisë e Panjohur. Atë pra që ju e adhuroni pa e njohur, un po ja u shpall. Perëndia që bëri botën dhe të gjitha asaja në të duke qenë Zoti i qiellit dhe i tokës nuk banon në tempuj të bërë nga duart e njerëzit dhe as shërben nga duart e njerëzve sikur të kishte nevojë për ndonjë gjë sepse ai i jep të gjithë e jetë, frymarrje dhe gjithçka. Dhe ai ka bërë nga një gjak i vetëm çdo komb njerëzish që të banojnë në mbar faqen e dheut dhe paracaktoi korat me radh dhe kufit e banimit të tyre që të kërkojnë në Zotin mbase mund ta prekin dhe ta gjejnë ndonse ai nuk është larg nga secili prej nesh sepse në të ne jetojmë, lëvizim dhe jemi sikurse kanë thënë dhe disa nga poetët tuaj se jemi edhe në pasardhës të ti. Duke qenë pra se ne jemi pasazhë të perëndisë, nuk do të mendojmë që natyra e perëndishmë është e ngjashme me ar ose me argjend ose me gur të latuar me mjeshtëri e shpike e njeriu. Perëndia pra, duke mos vore korat e padijës tani i urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen, sepse ai ka caktuar një ditë në cilën do të gjykojë me drejtësi botën me anë të një njeriu të cilën e ka caktuar. Dhe për këtë u ka dhënë të gjithëve një provë të sigurt duke e ringjallur prej së vdekurish. Po, si të gjuan për ringjallin e të vdekurve, disa e përqeshën dhe tjere thoshin, do të gjojmë për sëri për këtë gjë. Dhe kështu Pavli doli nga mesi i tyre, por disa ju në pas dhe besuan, ndër është Dionis Aeropagiti dhe një grua që quaj Damaris dhe ca të tjerë bashkë me ta.